Konsumoi kos me hudhër dhe vaj ulliri çdo ditë për 1 muaj dhe u befasua me atë që i ndolli. Një kombinim perfekt për një darkë të lehtë, e shijshme, plot me vlera ushqyese dhe shëndetësore. Përgatitja e kosit me hudhër dhe vaj ulliri është vërtet e thjeshtë, por shija dhe vlerat që përfiton organizmi janë vërtet të shumta. Ju mjafton të shtypni një thelpi hudhër në një lugë vaj ulliri, ta përzjeni së bashku dhe më pas ta shtoni në pjatën me kos. Shtoni pak krip dhe majdanos të gririmët sipas dëshirës dhe e konsumoni gjatë darkës. Jo vetëm që do ju kënaq me shijen që ka, por mbi të gjitha, kjo mënyrë të ushqyerit është ideale për të mbajtur trupin në formë para se të fillojmë. Bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Për të përmirësuar tretjen dhe për të rigjallëruar organizmin në tërësi. Në këtë video do ju sjellim vlerat që përfiton organizmi kur kombinohet kjo përbërje me kosin dhe konsumohet vazhdimisht. I bën mirë shëndetit të stomakut. Kulturat e gjalla të kosit janë efektive kundër konstipacionit, diarres, inflamacioneve të zorrve, problemeve të zorrës së trashë e të tjera. Këto probiotik përforcojnë imunitetin dhe mbrojnë stomakun nga infeksionet ekzistuese. Është e mirë gjithashtu edhe kundër problemeve të osteoporozës. Brishtësia e kockave vjen si pasojë e ndryshimeve hormonale dhe mungesës së vitaminës D dhe të kalciumit. Kosi është i pasur me kalcium dhe kombinimi i rregullt i tij përmirëson strukturën e kockave. Është i mirë kundër tensionit të lartë të gjakut. Studimet kanë konfirmuar se produktet e bulmetit kanë aftësinë të rregullojnë tensionin e gjakut. Me kos dhe pak hudhër, risku i tensionit të lartë të gjakut bie me 50%. Përmirëson peshën trupore. Kosi është ideal për të kufizuar kalorit. Ai shuan urinë dhe nepsin për ushqime të ëmbla. Pasi përthithet, kalciumi nga kosi ndikon që qelizat e yndyrës të ulin prodhimin e kortizolit, ndërkohë që aminoacidet që gjenden ndjekin yndyrnat e tepërta. Rekomandohet gjithmonë edhe kosi me pak yndyrë. Ofron përfitime të vitaminave të mira për trupin. Kosi përmban fosfor, kalcium, jod, zink, vitaminën B5 dhe vitaminën B12. Kjo e fundit është një vitaminë shumë e rëndësishme për rruazat e kuqe të gjakut dhe në sistemin nervor. Është i mirë kundër ftohjes. Kur imuniteti është i fortë, do të mund të mposhtni viruset ose bakteriet. Konsumi 150 deri në 200 gram kos shoqëruar me një thelpi hudhër mund të shpëtojë simptomat e ftohjes, gripit dhe problemeve me fytyn. Ky produkt përgjysmon shanset e shfaqjes së këtyre komplikacioneve të stinës. Është i mirë për shëndetin e lëkurës. Kosi është një nga recetat më të mira për femrat, përmirëson lëkurën, shtrëngon poret dhe jep lëkurës elasticitet dhe shkëlqim. Kosi është i dobishëm sidomos për simptomat e plakjes, ankthit dhe shumë komplikacioneve të tjera. Kosi është i mirë gjithashtu edhe për shëndetin e flokëve. Kosi, ashtu si dhe vaji i ullirit, janë të dobishëm kundër flokëve të thatë dhe të hollë. Ai forcon çdo qime të flokut dhe pastron skalpin nga zbokthi. Kombinimi i këtyre përbërësve sigurisht që do t'jap rezultate fantastike në mbrojtjen e shëndetit tuaj dhe jo vetëm. Kosi përmban 2 nga përbërësit ushqimor më të rëndësishëm për dietën tuaj. Proteinat që japin trupit energji dhe kalciumi që ndërton kockat. Nëse doni të vini trupin tuaj në një formë më të mirë dhe të humbisni kilogramet e tepërt, atëherë mund të shtoni kosin si një zgjidhje alternative. Ka qindra arsye pse kosi duhet të ofrohet në dietën tuaj si një zgjidhje afatgjatë, duke ndikuar kështu në përmirësimin e organizmit dhe mbajtjen larg të komplikacioneve të tyre. Kosi është një nga ushqimet e bulmetit më të konsumuar nga shqiptarët. Ai nuk bëhet kur i mërzitshëm sepse mund të kombinohet në mënyra dhe në shije të ndryshme. Kosi mund të hahet si i ëmbël, por gjithashtu edhe me të kripura në mëngjes, në drekë ose në darkë, për një vakt të lehtë ose edhe më të shpejtë. Kosi gjithashtu është i pasur me kalcium, me kalium, me magnez, me vitaminën B2, B12. Në këtë video do të mësoni arsyet dhe vlerat befasuese pse kosi është një zgjidhje shumë e mirë për të shtuar në dietën tuaj. Sipas Healthline, në këtë video do të rendisim përfitimet kryesore që do të marrë shëndeti juaj nga konsumi i rregullt i kosit. Përmirësohet kështu sistemi juaj tretës. Kosi përmirëson tretjen dhe konsumi ditor i tij, veçanërisht në mëngjes, mbron sistemin tretës nga toksinat dhe nga bakteriet e mundshme.
Ai do të qetësojë sistemin e rënduar nga inflamacioni dhe dëmet të shkaktuara prej tij. Ndaj, nëse doni të përfitoni prej tij në këtë aspekt, përpiquni ta keni pjesë të pandarë të dietave tuaja. Kosi është një zgjidhje shumë e mirë ushqyese edhe në rritjen e vlerave tuaja të imunitetit. Kosi ka aftësinë të mbrojë imunitetin ta bëjë atë më të fortë. Imuniteti është më i fortë sepse kosi përmban kështu edhe minerale të dobishme të tilla si magnezi, zinku dhe seleniumi, element këto shumë të rëndësishëm për trupin. Kosi është një produkt fantastik edhe për persona të cilët do vuajnë në tashmë nga tensioni i lartë i gjakut. Sipas të dhënave, kaliumi te kosi ndihmon në eliminimin e kripës së tepërt të organizmit. Në këtë mënyrë, kosi do të ndihmojë gjithashtu edhe në uljen e tensionit të gjakut dhe reduktimin e komplikacioneve të tij. Ndaj, sigurohuni ta keni zgjidhje mjaft të mirë ushqyese, këtë produkt mjaft të shëndetshëm. Kosi është një zgjidhje shumë e mirë ushqyese edhe në betejën kundër infeksioneve. Kosi është veçanërisht aleat i grave sepse parandalon mykun dhe infeksionet në organet e tyre, duke siguruar kështu një mburojtje të veçantë ushqyese në mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Kosi është një produkt fantastik edhe për persona të cilët duan të kenë kocka më të shëndetshme dhe më të forta. Një filxhan me kos do të ofrojë 275 mg kalcium. Për këtë arsye, kosi në mëngjes është një zgjidhje shumë e mirë, duke u dhënë kockave forcën e duhur dhe gjithashtu duke ofruar atyre një mbrojtje më të mirë në këto aspekte. Kosi do të ofrojë një sistem më të mirë të mbrojtjes së sistemit tretës. Kosi përmban probiotik, të cilët do të eliminojnë mikroorganizmat nga sistemi i tretës, sidomos nëse vuani nga fryrja e barkut, diarrea ose edhe problemet të ngjashme. Kosi mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë ushqyese në rastin tuaj, citoi studimi. Kosi është i mirë gjithashtu edhe pas aktiviteteve tuaja fizike. Proteinat e kosit do t'japin muskujve aminoacidet e duhura që i duhen për rrimëkëmbje ndaj aktiviteteve të caktuara. Këto të fundit mund t'japin rezultate fantastike në rritjen e vlerave të trupit dhe mbajtjen larg të komplikacioneve të tyre. Nëse doni të përmirësoni shëndetin, atëherë kosi mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë ushqyese. Kosi është një produkt fantastik edhe për personat që vuajnë nga alergjitë. Personat që konsumojnë kosi rregullisht kanë një mbrojtje më të mirë të imunitetit të tyre edhe kundër alergjive, citon studimi. Ndaj, nëse doni që të përmirësoni imunitetin dhe të mbani larg këto komplikacione, këshillohet të konsumoni kosi në mënyrë të rregullt. Kështu vlerat që do të merrni prej tyre do të jenë një mundësi e çmuar në betejën kundër këtyre shqetësimeve. Kosi, duke u konsumuar vazhdimisht në dietën tuaj, mund të cilësohet edhe si një aleat i mirë i trupit në betejën kundër kilogramëve të tepërt. Nëse doni të mbani larg kilogramet të tepërt, atëherë kosi mund të jetë një zgjidhje fantastike për ju. Kosi përmban pak kalori dhe për më tepër, falë konsumit të tij, qelizat e yndyrës dhe elementë të tjerë do të nxisin humbjen e kilogramëve të tepërt dhe do të sjellin një mbrojtje më të mirë për shëndetin tuaj. Ndaj, në këto raste mund të cilësohet kosi si një zgjidhje mjaft e mirë ushqyese edhe në mbrojtjen e organizmit. Kosi i mbron dhëmbët nga kavitetet. Ai përmban gjithashtu acid laktik, të cilat i mbrojnë mishrat e dhëmbëve dhe nga mbetjet ushqimore, duke siguruar kështu një mburojtje më të çmuar për organizmin tuaj. Kosi është një zgjidhje fantastike edhe për ata persona të cilët duan të largojnë kilogramet e tepërt nga trupi. Për disa, dëshira për të humbur në peshë mund të bëjë ata që të kthehen ndaj zgjedhjeve të gabuara. Prandaj, qoftë një ushtrim ndërtues në palestër ose edhe një dietë e shëndetshme, kombinimi i kësaj me kosin e shëndetshëm do të japë rezultate fantastike në mbrojtjen e imunitetit. Ekspertët e cilësojnë kosin si një nga zgjidhjet më të mira ushqyese në betejën kundër këtyre shqetësimeve. Andaj, sigurohuni ta konsumoni kosin vazhdimisht në dietën tuaj. Kosi është një zgjidhje shumë e mirë edhe për shëndetin e zorëve dhe për të pasur kocka më të forta dhe më të shëndetshme. Vëmendje: ju bëj me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë,
të mos zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka për qëllim që të mbulojë në të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.